Ne kemi afrosisht 3.5 miliard, 4 miliard euro në vit që duhet shpenzojmë. Harvardi në Mosgaboj ka bugjetin vjetor 5 miliard euro. Pra marim një universitet amerikan dhe ka bugjetin më të madh se që ka shteti shqiptar. Si mund të konkurosh me këtë lloj ekonomie? Kjo tregon sa i varfër je, dhe por të pasuruar, teoria thotë që një ndër mënyrat kryesore është rritja popullsisë si koncept, është investimin kapital, prodhimi dhe kapital njerëzor. Pra vazhdohet gjithë një kapital njerëzor si diçka shumë e rëndësishme. Kapitali njerëzor në Shqipëri, përveç se është i pak kualifikuar, përveç se paguhet pak, ka dhe i problem tjetër që qytetarët shqiptar, ndryshe nga gjithë vendet e tjera të Evropës, nuk kanë besim tek njëri tjetri. Me statistika, neve pyetjes a besoni tek miku apo komshiu apo te njerëzit në tërësi, e kemi diku te 12% e popullsisë beson. Në vendet e zhvilluara si Gjermania, si Suedia, apo vendet nordike, kjo arrin 70-75% e popullsisë beson tek te qytetarët. Si mund të hapësh një biznes ti si i ri kur ti nuk ke besim tek shoku jot? Çfarë është fjala që vjen ndërmend kur do hapësh një biznes me një shok dhe thotë prindrit çfarë i thon? Çfarë thot? Shoku ta hedh. Çfarë thot? Mos. Po kur bëjnë detyra kursi, sa për ju është bëjmë bashkë 4 veta dhe me në vesh mënyrë? Asnjëherë. Asnjëherë, si? Shumë e jeni dakord gjithë që është më mirë ta bësh vetëm? Po. Ta pse po them këtë? Në universitet kur teorikisht nuk ke asgjë për të humbur. Mosha është ideale, pra nuk je ekspozuar ndaj gjëra të tjera në jetë dhe prap natyra jone ka të pamundur të bashkunoj me njëri tjetrin. Tani vjen pyetja, si mund të ndërtohet një ekonomi ku njerëzit besojnë tek njëri tjetri? Përveç sa nuk besojnë as në institucionet shtetërore. Si mund ndërtosh një ekonomi në këtë formë? A është e mundur? Për ndërtuar një ekonomi, çfarë është shpikja më e madhe e njerëzimit e kapitalizmit? Pse u zhvillua Anglia ai shumë? Krijimi i aksioneve si koncept ku njerëz të panjohur që kanë 100 mijë euro në xhep mund bëhen bashkë të investojnë te një joint stock company, të bëhen bashkë të shkojnë nga 100 mijë euro se cili të shkojnë 200 milionë euro. Dhe me këto 200 milion euro të bëjmë pastaj një kompani aq të madhe suksesshme sa që ishte East Indian Company, e cila dominoi botën. Shqiptarët nisën për të bërë një punë bashkë, çfarë bën rrugës? Prishën. Pa hapur akoma biznesin apo jo. Qose ti bën diçka, të ruan ligje, të ruan ligje. Pra, ekonomia vetvete është sjellje njerëzore. Neve në gjithë sjelljen që lejojmë individit dhe sjelljes së individëve kryesisht është ajo që tham frika nga shteti, frika nga korrupsioni, frika nga njëri tjetri çështja e besimit nëse do ecë diçka. Burime njerëzore të cilës janë të suksesshme dhe çfarë bëhet? Kemi 3 milion njerëz që çojmë gjithë, mundohen të prodhojnë, por nuk prodhojnë dot gjëra të mrekullueshme sepse nuk është fryma ajo që njeh si klima e biznesit, të bërit biznes. Si ndryshohet kjo? Unë mendoj, kryesisht është nëpërmjet një reforme të fortë kulturore, më shumë se sa institucionale. Komunizmi mori Shqipërinë me 1 milion banor e çoi në 3.5 milion banor. Mendoni pak, 2 milionë gjysmë njerëz u formuan gjatë kohës komunizmit. Në sjellje, në ide, në vlera morale, në mungesë feje, është fabrika ideologjike e komunizmit. Inputi ishte 1 milion, outputi ishte 3.5-4 milion. Vije komunizmi, tani këta duhet të adoptuar në një sistem tjetër. Është e thjeshtë? Është gjë më vështirë.